Një mandat i si drejtori Direktoratit për Shëndetësi dhe Ministrinë Sociale, një mandat kryeshef i komunës së Dragashit, dhe duke u bazuar në kërkesën unanime të 29 degëve të LDK-s në Dragash, vendimin unanim të kryesisë së degës, vendimin unanim të kuvendit jashtëzakonisht zgjedhur të degës sonë dhe të vendimin e kryesisë qendrore, dhe kërkesës së shumë qytetarëve pa parti, ishte motivi që unë ta pranoj kandidaturën time për kryetar të komunës së Dragasht. Këtë detyrë të rëndësishme dhe me shumë përgjegjësi, nuk kam pranuar për të bërë ndonjë karrierë, për arsye se tash unë jam një kandidat në moshë, dhe mirë po këtë detyrë e kam pranuar që të bëjnë ndryshimin e madh në komunë, të ndali qeverisjen jo të mirë dhe të ndali degradimin.